E admiruam në fush për aftësitë e tij me topin në lojën që donte ai shumë sa për t'i marrë jetën. Ishte fat që pam një sulmues si Rafael Duamena në superiore, por nuk mund të thuhet e njëjta gjë për 28 vjeçarin. Fakti që nga kampionatet elitare zgjodhi të firmoste me Egnatian ka një prapasken të njohur për shumë specialistë të fushës, por ndoshta jo për të gjithë. Problemet në zemër që kishte ai e bënd që të ishte i papranueshëm për Europën. Kur luante me Saragoza në vitin 2020, mjekët i diagnostikuan probleme në zemër, pikërisht për një kolaps në fushë. Duamena si kërkuat mos luante më futboll. E kjo nuk ishte e hera parë që i ndodhte. Më herët në vitin 2017, Brighton në Angli ishte të rrequr nga marrëveshja për të firmosur me ganezin nga Zyri, pasi Duamena nuk kaloi testet mjekësore. Por Rafael, si një besimtar i devotshëm, kishte parimin do të ndaloj së luajturi vetëm kur të jetë vullneti i Zotit. Ai e provoi në Danimark të Vejle, që i ndërpreu bashkëpunimin për të njëjtët arsye, ndërsa në Austri të Linz, ganezi humbi ndjenjat në fush gjatë një ndeshje kupe. Mjekët e këshilluan të braktiste futbollin profesionist, pasi zemra e tij mund të mos e përballonte më, por Duamena ka vepruar kundër këshillave të tyre. Në Shqipëri Duamena gjeti parajsën e lojës, u adhurua si dikur, e sulmuesi që jetonte me futbollin, u përpoq ta justifikonte me gola ato që dinte t'i bënte deri në fund, kur zgjodhi vitrinën më të madhe në futbollin ton për të thënë lam të mirë. E nisim kështu këtë të diel sportive, shprehim ngushëllimet familjes për humbjen e lojtarit të Egnatias, Duamena. Megjithatë, për diskutuar më shumë në lidhje me këtë çështje, me mua është në një lidhje Skype, drejtori i urgjencës, zoti Skënder Brataj. Përshëndetje, doktor. Përshëndetje, faleminderit. Një rast i rrallë, i cili na ka tronditur të gjithëve, një lojtar humbet ndjenjat në fush dhe më pas mësojmë edhe lajmin e hidhur për ndarjen nga jeta. Si, do donim si ka ardhur ky lajm tek ju? Sigurisht është i rrallë për Shqipërinë se është era e parë që ndodh, por në botë e dim shumë që rastet janë shumë të shpeshta dhe me fatkeqësi ishte edhe ai i dy viteve më parë në kampionatin evropian, kjo se kujtojmë shumë mirë Aleksenin. Vedem një ndryrje shpejt e personelit mjekësor me mjetet dhura, në kohën e dhurë, bëri që ai të shpëtonte, por me një ndryshim që në qovë se Erikseni ishte hera e parë që i shfaqe një gjë e tillë, lojtari i Egnatias, si që pam, ka një historik shumë të gjatë, të diagnostikuar me kohë, një histori të gjithë klubeve të Europës në cilat ai ka qenë, dhe përfundimi ishte ai që pam se dëshirojmë mas kujt dhe sigurisht ju e këllot shumë mirë me një kushtin familje dhe të afrë me të ti për të humbje në një mosh kaq të re dhe sidomos edhe mënyra se si ndodhi në një stadium ku e dim shumë mirë që shkojmë për të kënaqur, shkojmë për të kaluar momente të gëzueshme dhe jo të shikojmë një gjë të tillë siç e pam në rastin e lojtarit Duamena. A mund të kishim ndonjë mundësi për ta evidentuar më parë ose më saktë për ta evituar këtë që ndodhi? Nëse mund të gjejë një zgjidhje. Të ki një status që kam bërë shumë e thjeshtë, vetëm nuk bëj telefonte, vetëm ajo ishte mundësia që të mos i ndodhte, sepse është diagnostikuar. Kjo është një patologji, është një sëmundje e lindur, e cila zbulohet rastësisht shumë herë. Dhe sidomos tek sportistët që janë një sport të fizike shumë të madhe, sigurisht që dallohet në këto momente të ngarkesës që ata kanë të tre përket sportit fizike, emocionin, ngarkesës të katekolaminave, adrenalinës, në adrenalinës, shumë nga hormonet të cilat ndikojnë në një aktivitet fizik duke rritur frekuencën kardiake, duke rritur nevojat e rritshme për oksigen për gjitha indet, duke përfshirë edhe miokardin, pa muskulin e zemrës, i cili s'kon një suficient dhe sigurisht kur ka një deficit do të krijojnë këto probleme deri në ndërgimin e zemrës në dy aritmi dhe ke pruse që fibrilacioni ventrikolar dhe tachykardia ventrikolare pa puls janë konsekuencë e të gjitha këtyre kushteve që pasë bashkëre shkaqeve së bashku shkaqojnë këto patologji dhe këndot një pacient që ka një hipertrofi miokardiopatike si që thasë që është një sëmundje që është e trashëguar,
që do të thotë smadhim i zemrës, për smadhim i mureve të saj, në dy format e saj, në smadhim i të murit të ventrikulit të majt, që mund të jetë total uniform, ose mund të jetë vetëm në apex, në majën e zemrës, por që shtojnë në këto aritmise të sillin defekte si në përshkelin e impulsit elektrik, apo të koronareve, apo të vetë pullën ose muskulit kardiak. Pra dëgoj një pompë se që zemra në insuficiencë dhe sigurisht që një insuficiencë ventrikulare ose një pompë e vjetëruar është shumë vështirë të rikthesh në punë, veç fakt se të ndrosh atë, sepse edhe në trajtimet e këtyre sëmundjeve ka një seri medikamentesh, aritmikës, plasa të dhukën medikamente që nga përta blokantët, ka të antagonistët, diuretikët, por në bitë gjitha këshilohet jo aktivitet agonistik, si që është sporti. Këshilohet sigurisht janë dhe dita dy lojnë dërhyrë shkirurgikale, ose vendosja një pacemakeri, si që ishte rasti i lojtarit. Po, duamenas. Po. Ne ju falenderojmë, doktor, ju urojmë gjithë të mirat. Faleminderit juve. Gjithsesi, lojtari bëri atë që dëshironte më shumë ti në jetën e ti dhe luajti futboll deri në minutat e fundit. Megjithatë, ne këtu në të dielën tonë sportive nuk do të flasim vetëm për futbollin vendas, do të flasim për futbollin ndërkombëtar, për voleybollin si dhe për basketbollin. E bashkë me mua sot në studio është kolegu Erkan Çutra, gazetar sporti, si dhe lojtarja e Tiranës, Wenda Bytyçi. Wenda, faleminderit. Të cilët do të diskutojmë më shumë rreth gjithçka ka ndodhur në këtë javë në sportin vendas dhe të huaj. Erkan, mjeku tha pak më parë gjithë ato që mund ta evitonim ato që ka ndodhur dje në fush, megjithatë mendon që sportin në Shqipëri ka kontrollet e duhura. Ida, në futbollin shqiptar është, mund të them, është diçka shumë e vogël që të ketë kontrollet e intensishme. Flasim për rastin e Duamenës. Duamena dije nga opinioni sportiv që kishte probleme me zemrën, por ai sakrifikoi zemrën për sportin që e deshte aq shumë. Është një lajm vërtet i rënd për futbollin shqiptar. Uroj që ngjarje të tilla të mos ndodhin më. Një lajm që na ka shokuar të gjithëve, jo vetëm futbollin shqiptar, por marr parasysh edhe në ish klubet ku ai ka luajtur në Spanjë si Levante apo Real Saragoza, kanë bërë një lloj homazhi për të, ndërsa një lajm i fundit është që prokuroria e Durrësit ka nisur hetimet për rastin e Duamenës, kanë arritur që të marrin kartelet mjekësore të lojtarit, kanë arritur që të pyesin mjekët e ekipit të Egnatis, mjekët që ndodheshin në autoambulancë, edhe mjekët në spitalin e Kavajës. Pra, besoj se kjo është një kamban alarmi për vetë federatën, për vetë ne si opinion sportiv, që ngjarjet e tilla të mos ndodhin më. Mirë, do doja të pyesja pak dhe Wendën. Wenda, si sportiste, voleyboliste në ekipin e Tiranës, përpara startit sezonit të ri, kryeni kontrole, sa timsishme janë, çfarë masash merren zakonisht? Normalisht, përpara fillimit të sezonit sportiv, kryen kontrollet e përgjithshme të lojtarëve nga stafi specialist mjekët e ekipit. Pastaj gjatë kampionatit sezonit nuk kemi vazhdimësi të kontrollëve, megjithatë kemi kontrollet specifike të dëmtimeve të lojtarëve të ndryshëm që merren veçmas. Un kam një informacion që ti je një nga lojtarët që ke një dëmtim të një shkalle jo shumë të rëndë në gjuhë. Po. Çfarë masash ke marrë ti specifikisht, por ndoshta dhe ekipi vet? Çfarë për kujdesje tregon ndaj teje kryesisht? Momentalisht unë nuk jam duke luajtur në gjashtën kryesore, pra në formacionin kryesor të ekipit. Jemi në një fazë rikuperimi, ndoshta edhe në një fazë që do të përfundojmë në operim, për të rikthyer pastaj edhe më mirë akoma. Ta shpresojmë këtë gjë. Urojmë shërim sa më të shpejtë dhe një rikthim sa më të fuqishëm fush, pse jo si titullare. Megjithatë, sporti në vend, futbolli jon është në ditë zi e sot, dhe të gjitha sfidat janë lënë për një moment të dytë. Ne do të vijojmë nga futbolli vendas për në kampionatin botror të U17 vjeçarëve. Do të ndjekim fillimisht kronikën dhe rikthehemi studio për diskutuar. Ka
Kampionati botëror i moshës deri në 17 vjeç ka luajtur ndeshjet e rallës në grupet C dhe D, ndërsa po vjen ekskluzivisht në ekranin e radio-televizionit shqiptar. Anglia ka thyer rekordet e veta, teksa ka fiksuar fitoren 10-0 ndaj Kaledonisë së Re. Serinë e goleve ka hapur Deni në të 16-ën minutë, që ka shënuar nga pika e bardhë dhe penaltisë. Në harkun kohor të 5 minutave, Obovu Duo dhe Dibling fiksojnë shifrat 13-0. E pjesa e parë është mbyllur me golin e Akeon Pong në minutën e 4 shtesë. Në pjesën e dytë, brenda 6 minutave Anglia thellon në 16-0 me Amo Ameyaf dhe Obovu Duo. Skuadra e Ryan Gerrit tregon se si lojtar titullar ka dhe rezervat, ndërsa Nuaneri, Golding, Murray Campbell dhe McAllister fiksojnë shifrat 10-0. Një fitore rekord për Anglinë, që vjen pas 10 vitesh, teksa në Jerevan të Armenis me 2013 kishe mundur Gibraltarin 8-0. Ndërkohë Japonis në grupin D, i kam mjaftuar goli Takaokas në të 79 minut për të marrë fitoren e parë ndaj Polonis 1-0. Një ndeshje që pati dhe ndërprerje për shkak të rreshjeve të dendura të shiut, por që në fund u mbyll normalisht. 20 gola në 6 ndeshje me një mesatar prej 3.3 gola për në takim. 2 penalti të akorduara, e mbi të gjitha dhe 6 karton të verdhë dhe 2 të kuq. Ja këto shifrat e botërorit të moshës deri në 17 vjeç, në 6 ndeshje të luajtura, teksa gjithçka përfundon me 40 orë. Botërori futbollit për 17 vjeçarët është një ekskluzivitet i rrjetit të radio-televizionit shqiptar, i cili vjen me transmetimet e ndeshjet nga njëra tek tjetra. Një nga komentatorët është edhe vet Erkan Çutra. Erkan, çfarë mund të themi për këtë botëror, duke qenë se një nga ndeshjet e cila duke sikur thyen një rekord me vetveten ishte Anglia nga 8-0 më parë, rekordi më parshëm, tani ishte një ndeshje 10-0. Është një botëror i cili zhvillohet në Indonezi. Zhvillohet në Indonezi, është edicioni 19 i saj, siç e thatë edhe ju, është një ekskluzivitet i radio-televizionit shqiptar, transmetohet në RTS Sport dhe në RTS 2 në dy kanalet, pasi jemi në fazën e grupeve, jemi në ditën e tretë dhe aktualisht në një ditë janë 4 përballje, 2 që startojnë në orën 10 të mëngjesit, besoj se nuk ka më bukur se ta nisësh mëngjesin me sport. Dhe dy takimet e tjera janë në orën 13, siç ishte edhe në kronik, Anglia theu një rekord, por në fakt rekordi ka qenë në 3 nëntor, pikërisht ka qenë Anglia që fitonte 8-0 ndaj ishujve Faroe, ishte një, ndoshta nuk mund të themi që janë dy kundështar të për modest duke parë dhe supermacin e përfaqësuese së Anglisë që është dhe njëherë kampione botës sa i përket kësaj grup moshe. Ka sfida vërtet interesante dhe skuadra me emër, janë sfida vërtet interesante duke marë edhe parasysh që ka surprizat të mëdha dhe mjafton vetëm të përmend që përfaqësuesja e Nigerisë është 5 herë kampione bote. Pra, Nigeria në futbollin e të mëdhenjve nuk kërse në kampionatin botëror shkëlqen, por sa i përket këtyre moshave, arrin që të bëjë diçka, siç e thash edhe për sa i përket surprizave, ditën e djeshme Brazili u mund nga Irani me rezultatin 3-2 që Brazili aktualisht është kampione bote sa i përket kësaj grup moshe. Na mund të themi ne që këto grup mosha do të jenë një ardhmë e ndritur pse jo për të rritur nivelin e vendeve tyre në kombëtarin e të rriturve më pas? Padyshim, më shkas këtu të them që përfaqësuesja anglisë sa i përket moshave U17 kanë nxjerr lojtar, mund të përmend tu Phil Foden apo Erling Haaland që në botërorin e 2017 u shpall lojtari më i mirë. Spanja aktualisht ka 5-6 lojtarë të Barcelonës që Xavi Hernandez, trajneri i Barcelonës, i ka aktivizuar, mund të themi me minutazh të pakët, por të paktën i ka aktivizuar. Po ashtu edhe tek përfaqësuesja anglisë. Besoj se këto janë dy përfaqësueset që mund të arrijnë deri në finalen e madhe. Të gjithë trajnerët kanë arritur të shkojnë në Indonezi për të ndjekur nga afër këto yje të vegjël që ndoshta mund të kenë një shkëlqim shumë të madh. Absolutisht, besoj se janë edhe lojtarë që mund të bëjnë punë edhe moshave U20, pasi flasim që janë 17 vjeçar dhe duhet të bëjnë një kapërcim hapasabi. Është shumë e vështirë që një 17 vjeçar të arrijë direkt
tek kombëtarja e madhe, por besoj se këto lojtarë që ne po ndjekim aktualisht, unë mund të them Margui është një sulmues i Spanjës, që aktualisht është pjesë e skuadrës e Barcelonës së madhe. Pra Xavi Hernandez i ka dhënë minuta, po marrë këtë si shembull. Do të kemi besoj edhe lojtarë të tjerë që do të na surprizojnë. Mirë, do të kalojmë në një kronik, pasi sot vetëm në orën 18 do të luhet derbi i kryeqytetës ndërmjet Laçës dhe Romës. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio. Kufiri me sërfimit asaj që ndodh në fushë dhe ngjarjeve të kronikës në një ditë të derbit të kryeqytetit italian është vërtet shumë i hollë. Futbolldashësit shpresojnë që sot kryefjala të jetë loja, por autoritetet po tregojnë kujdes të veçantë edhe për sigurinë, me shpresën se nuk do të ketë ngjarje apo thirrje me ngjyrim fetar apo racist. 60.000 vet do të jenë në stadium. Kontrollet janë të shtuara. Tifozërit kanë gati koreografi speciale. Diferenca mes dy skuadrave në këtë derbi është shumë e vogël, me Romën që është vetëm 1 pikë përpara Lazios, por në mënyrë paradoksale, qasja ndaj situatës është shumë e ndërlikuar dhe e ndryshme. Nëse Verde Kaltri shfrytëzuan Champions League-ën për të rigjetur fitoren, Verde Kujt vinë pas humbjes në Prag, çka i ka dhënë jetë tërbimit të Mourinho's. Akuzë për mungesë profesionalizmi ndaj lojtarëve, izolim total dhe një konferencë shtypi me pak të pranishëm në sallë. Por edhe Sarri ka provuar të zbusë tensionet mes dy trajnerëve, sepse derbi deklaratave kishte filluar ditë përpara. Në grumbullime kanë qenë të pranishëm edhe presidentët Dan Fridkin dhe Claudio Lotito. Objektivi është i njëjtë, të fitohet derbi dhe në sezonin në arsëshëm të luhet në Champions. Mourinho rekuperon Pellegrinin që do të jetë në pankin, Sarri ka të gatshëm Marusic dhe Kazale. Reparti sulmues i Romës kërcënon me dyshen Dybala Lukaku, tek Lazio mungon Zakanji, por Immobile, Pedro dhe Felipe Anderson janë kërcënues. Në dy derbit e fundit kanë festuar ata të Lazios, ndeshjet kushtzuara nga gabimet e Ibanez. Mourinho ka fituar vetëm një takim kundër Lazios në 4 gjysej. Sarri ka në dispozicion një skuadër të stërmunduar edhe nga pjesëmarrja në Champions, por të gjitha këto në një derbi kanë pak rëndësi. Do t'jetë betejë. Derbi kryeqytetas, i cili do të luhet sot në orën 18:00. Erkan, kush shikon më favorit? Unë nuk dua të parashikoj, por dua të them që pritet të jetë një sfidë spektakulare, pasi ka rivalitet në shkallët e stadiumit në fushë në ndërmjet dy trajnerëve si Jose Mourinho dhe Maurizio Sarri. Në statistika, duke folur... Në statistika është skuadra e Romës që ka disa fitore më tepër, por dua të them që ka një rekord sa i përket kartonave të kuq me 56 të tilla që nuk ka ndodhur asnjëherë në duelet e tjera të serisa. Mirë, një ndeshje interesante, cila do të flasim fusha e blerë se kush do të jetë më favorit, por do të vijojmë të kalojmë në atë që është fusha e saj, wenda vijojmë të tek volejbolli. Dje u luajtën dy derbit, derbi kryeqytetas ndërmjet Partizanit dhe Tiranës, si tek femra dhe tek meshkuj, të dy përballjet, arriti triumfoi ekipi i Tiranës me rezultatin 3-2. Si e pat këtë ndeshje, si duk nuk ishe lojtarë formacioni, por je një pik kyçe tek ekipi Tiranës. Një sfit goxha e rivalizuar, por deri sa shkoj deri në 5 sete. Sfida e djeshme ka qenë goxha e rëndësishme për ne. Normalisht ka qenë shumë emocionuese si sfit, sepse dhe vetë rezultati e tregon, rezultati 3-2, që ka shkuar rivaliteti pik më pik. Ne ishim përgatitur gjithjavën për këtë ndeshje, rezultati ishte në favorin tonë. Presim surprizat e radhës në kampionatin shqiptar dhe në Kupën e Shqipërisë. Kjo ishte vetëm java e dytë e Kupës Shqipërisë, kishin një rival më të fortë për vazhdimsinë të paktën e kësaj kupe, pastaj le të marrim. Duke parë edhe renditjen e fazës parë që është mbyllur të Superligës, tre rivalet e parë janë Skënderbeu, Partizani dhe Tirana. Duke qenë se ne rivalizuam Partizanin dhe fituam rezultatin 3-2, tani rival tjetër kemi Skënderbeun. Okej, unë do t'ju uroj shumë suksese. Nga volejbolli vendas, do të kalojmë në basketbol, duke qenë se vetëm ditën e njëjtë u zhvillua dhe sfida për Superkupën e Shqipërisë, një ndeshje e cila u transmetua në rrjetin e radio-televizionit shqiptar, ku u shpallë dhe kampion e ekipi
i Tiranës. Ne do të na duhet ta mbyllim këtu këtë program, këtë të dielën tonë sportive, për të lënë të ritakohemi sërish në të dielën e ardhshme. Vionit qëndroni me RTS Sport, pasi pas edicionit informativ, do të jetë Ermal Peçi me Telequiz.